Ata ishin dikur shumë të famshëm në Shqipëri, Mediha Lubonja, solist ansamblit këngëve dhe të valëve dhe Stabri Lubonja, futbolisti Dinamos dhe Kombëtares i shumë kërkuar nga vajzat. Kanë 60 vite bashkë dhe duken elegant dhe në formë. Ende njerëzit i njohin dhe përshëndesin me mirënjohje, edhe pse janë larguar në Shtetet Bashkuara të Amerikës që në fillim vitet 90. Në vitin 1951, unë u grumbullova në ekipin kombëtar për eksperiencë të vendit tonë. Ishte një kongresa, një mbledhje në Berat, Federata Shqiptare Futbolit dërgovi ekipin e dytë. Në këtë ekipin e dytë isha dhe unë. Ati kam parë këte, me sa liset këshu, si ka to të festivalit të Berlinit, a u thashu, kjo ishte e para. E dytë ardhi në shkollën e teknikumën e fizikulturës. Unë isha në vitën e fundit, kjo ishte në vitën e parë. Edhe ati pasaj, sikur, nga fundi pasaj, unë pleksëm edhe vazhdovi dashuria, u fejua, u martua, dhe sot kemi një familje të mirë, shqiptare. Bashkë kemi 60 vjetë. Edhe kur vim në Shqipëri, edhe dua ta them edhe këtë program pyesin amerikanët sa vjet keni marrë 60 vjet, ata thonë me një burr. Mediha kujton si një nga momentet më kulminante të karrierës së saj pjesëmarrje në festivalin e Dijonit. Ansambli aty fitoi Gjordanin Art me 45 shtetesh dhe kjo do të ngjelet një nga sukseset më të mëdha profesionale të saj. Në Francë kjo ka qenë një, si të thuash, gjë e veçantë për Shqipërinë, për ansamblin, për popullin tonë, që u vlerësuam dhe me Gjordanin e Art. Ky ishte kulmi i ansamblit edhe mbresat e mëdhaja që më kalon këtë festival. Të parën gjë që do vete teatri dhe sa ju erë y në teatr, më ndihë një emocion të matë dhe më vitet të tëra që kërceva këtu 20 vjetë. Dhe emocionet e këtimit të herë pasershëm në Shqipëri janë ende të mëdha. Sa erë që në marë rrugën. Falë, emocione. Sa erë që marë rrugën për në Shqipëri, hypi në avion edhe ndihë një emocion të jash zakonëshëm. Është vëndi tëmë, është jeta tënde, ku ne punuam dhe të shkuam një emër të mirë. Të shtohet gëzimi kur vjen në Shqipëri. Se për të Shqipëri, kam bëtu edhe flamurin kombëtar, me ekipin kombëtar. Ju të ndje vetën shumë të gëzuar, të lumtur, dhe thash më tepër, kur të akoj shokët më të vjetër këto. Mediha ka kursyer vallet më të famshme të folklorit shqiptar, me një disiplinë të hekur, ajo mban urdhrin e flamurit të kuq. Sot ata të dy janë çifti që jeton dashurinë përtej oqeanit, me kujtimet e gjalla të Shqipërisë, në një familje të madhe prej 4 gjeneratash. Jeta jonë tani është shumë e këndshme, shumë e mirë. Gjithmonë prindri kur është pranë fëmijëve është i lumtur, sepse tashi jeta tonë është për fëmijët. Edhe neve jemi bërë dhe stërgjyshe.